Brala klasike e bukura dhe bisha vjen me gjuhën e musicalit në teatrin e kukllave me regji të Endri Çelës. Të gjithë fansat e kësaj pjese e dinë se historia zhvillohet në një kështjell të magjepsur, e mbushur me sende shtëpiake magjike. Dhe këto nuk mungojnë as në këtë koncept. Një fabulë e njohur le themi për të veshlit, por që tashmë vjen në një format tjetër, jo si teatr, por musical. Pse zgjolle këtë format? Në radhë parë është një format që mua më përshtatet shumë, e dua shumë, muzikën e dua shumë, unë frymëzohem nga muzika. Në radhë të dytë unë mendoj se shfaqja do të jetë jashtëzakonisht argëtuese për fëmijët, edhe për të rriturit, edhe për gjyshrit. Kështu që unë mendoj se musicali është një përshtatje e duhur për të gjitha moshat, për argëtim, duke përfshirë edhe edukimin e fëmijëve brenda. Fjala, muzika dhe lëvizja koreografike janë bërë bashkë për të sjellë në formën më dinamike mesazhet e pjesës, që është triumfi i mirës mbi të keqen. Muzika vjen totalisht në shqip, që do të thotë që është shumë e perceptueshme lehtësisht, e perceptueshme për fëmijët. Gjithashtu teksti është përshtatur për moshat vogla ashtu edhe për moshat mëdha. Është zakonisht ngjyra, i ka të gjitha ngjyrat e ka të gjitha atmosferë, është një atmosferë e ngrohtë pavarësisht se ne kemi një bizh dhe kemi një kështjellë të errët, që është një ndriçim gati ndryshe nga gjithë faqet e tjera këtu. Ka ndriçim, ka ngjyra, po vjen edhe atmosfera mistike. Vjen edhe lufta midis të bukurës dhe egërsirës, të mirës dhe të keqes. Kështu që unë mendoj që është një shfaqje për të gjitha moshat, sidomos për fëmijët, por plot dhe plot me ngjyra. Premiera e së shtunës u mirëprit nga të veshlit dhe të mdhenjt, për të vijuar edhe të dielën në dy shfaqje në orën 10:30 dhe 11:30. E bukura dhe bisha dhe në film, realizuar nga Disney në vitin 2018, është mirë pritur dhe ka shënuar rekord shitje biletash dhe shikueshmëria. Unë e di që ai duket i egër, i frikshëm, i tmerrshëm.